Kryetari i Partisë Demokratike për Vlorën Ardian Kollozi ka mbledhur sot këshilltarët e djathtë të Këshillit Bashkiak të Vlorës. Qëllimi i mbledhjes lidhet me situatën e 100 vjetorit në qytetin e Vlorës, mungesën e infrastrukturës dhe aktivitetet në qytet. Gjatë mbledhjes janë diskutuar përveç të tjerash dhe nismat që Partia Demokratike do të ndërmarrë në kuadër të 100 vjetorit për t'i dhënë Vlorës dhe qytetit pamjen dhe atmosferën që i takon. Duke folur për mediat, kreu i Partisë Demokratike saktësoi se ditën e hënë grupi i këshilltarëve të djathtë do të regjistrojë pranë sekretariatit të Këshillit të Bashkisë një kërkesë për të thirrur një interpelancë, mbledhje jashtërave të Këshillit të Bashkisë, kryetarin e Bashkisë së Vlorës me qëllim që ky i fundit jap sqarime lidhur me situatën e rënduar në qytetin e Vlorës në prag të këtij 100 vjetori. Jo për të gjeneruar politik, theksoi Kollozi, po për t'i dhënë Vlorës e vlonjatëve atmosferën që i takon në këtë vit jubilar të pavarësisë. Zhvilluam sot një takim me këshilltarët e djathtë në Këshillin e Bashkisë së Vlorës, diskutuam, shqyrtuam dhe vlerësuam mundësinë e një reagimi të tyre, një thirrje në mbledhje jashtërave të Këshillit Bashkiak, për të diskutuar, për të kërkuar llogari, për të përpjekur për të imponuar administratës bashkisë dhe kryetarit bashkisë të përfundoj në kohë, të bëj më të mirë në këto pak javë të mbetura, për të realizuar atë që në fakt është kërkesa e gjithë qytetarëve të Vlorës, krijimin e një atmosfere festive në qytetin e Vlorës. Siç tashmë gjithë opinioni qytetar vlonjat shpreh me shqetësim mediat, situata në qytetin e Vlorës është e papranueshme, nuk është ajo e duhura, nuk është ajo që do të dëshironi dhe do të shpresoni qytetarët e saj në këtë prag feste të jashtëzakonshme, në këtë vit të madh të 100 vjetorit të shpalljes pavarësisë dhe natyrisht bashkia e Vlorës është përgjegjësia kryesore për këtë situatë. Në këtë kontekst, kjo nism kërkon të shfrytëzoj instrumentin ligjor që kanë këshilltarët bashkiak, të respektojnë votën dhe besimin e marrë nga qytetarët e Vlorës, të kërkojnë dhe të shprehin me vendosmëri faktin se kjo është një situatë e cila duhet të kaluar me se zbën, dhe natyrisht ajo që ne propozuam dhe ajo që diskutuam në takimin e sotëm ishte fakti që jo vetëm do t'i kërkojmë bashkisë të reagoj, të lëdhë më njanë qefet dhe hobet e saj dhe t'i përkushtohet punës të pak të në këto pak ditë mbetura deri në ditën e 28 nëndorit, por e të vetë ofrohemi, t'i japim kontributin tonë, sepse në fakt 28 nëndori është feste gjithë qytetarëve të Vlorës, para zgjidhjes dhe çdo njëri nga ne duhet bëjë më të mirë. Më tej kreu i Partisë Demokratike të Vlorës sqaroi se nga ana e kësaj force politike në ditët në vijim do të ndërmarr nisma të rëndësishme në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë, duke ftuar e angazhuar shoqërinë civile, shoqatat e ndryshme dhe mbar qytetarët e Vlorës për të kontribuar në krijimin e situatës së festës në qytetin e Vlorës. Nisma e një balkoni flamur do të materializohet në javët në vijim, theksoi Kollozi, dhe përpos kësaj ai renditi një sër aktivitetesh të tjera në bashkëpunim me njësitë e tjera vendore të rrethit të Vlorës, si komunën Qendër, Sevasterin apo Imarën. Dhe si subjekt politik kemi vendosur të ndërmarrim disa nisma, një prej cilave do të jetë një flamur në çdo balkon të qytetit të Vlorës, e kryesisht të rrugës Vlorë-Skel, dhe në javën që vjen ne do të përpiqemi të implementojmë këtë ide. Në njësi vendore të tjera do të përpiqemi të jemi bashk autor me nismat e tyre, si në komunën Qendër për një nismë shumë të rëndësishme në Kanin, në Sevaster dhe në Himar, e gjithashtu dhe të tjera propozime të cilat u dhanë sot dhe ne do të përpiqemi të materializojmë në ditët e javës në vijim. Ajo që duhet të them në fjalën time edhe një herë, nuk duhet të polemizojmë, nuk duhet të bëjmë politikë, aq më tepër në këto ditë të prezumuara feste, duhet të ishte një ditë hareje e gëzimi me gjithë qytetarët tanë, por është i pafalshëm dhe i pajustifikueshëm ky qëndrim, ky mos reagim, kjo papërgjegjshmëri totale, dhe ftoj edhe një herë të gjithë shoqatat, të gjithë qytetarët e Vlorës, të gjithë komunitetin mbar qytetar Vlonjat të bëjnë më të mirën, sepse kjo është një festë e gjitha jona dhe ne meritojmë ta festojmë ashtu siç duhet. Situata aktuale e qytetit të Vlorës, investimet e lëna pezull dhe amullia infrastrukturore e qytetit do të jenë disa nga kërkesat dhe pyetjet që do të shtrohen në mbledhjen e jashtërave të Këshillit Bashkiak, të thirrur nga këshilltarët e djathtë të Këshillit me qëllim që këta të fundit të kryejnë funksionin e tyre në shërbim të qytetarëve që i kanë zgjedhur e për t'i dhënë Vlorës imazhin e merituar në 100 vjetorin e pavarësisë, kur vetëm pak javë na ndajnë nga dita e madhe e celebrimit të festës së 100 vjetorit.